Rreth 16 mijë banor të rrëshenit dhe zonave përreth do të furnizohen me ujë 24 orë. Ndërtimi i rrjetit të ri të ujësjellësit pritet të përfundojë brenda muajit korrik. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku u njoh me ecurinë e punimeve. Kjo është investim i shkëlqyer sepse ndikon direkt në cilësinë e jetës qytetarëve. Fakti që nuk është vetëm rrëshenit, por dhe Rubiku dhe Repsi. Domethënë mbulojmë gjithë zonën, edhe kjo depo e re me të gjitha kushtet sanitare që duhet ketë dhe gjitha parametrat për të ofruar shërbim. Mbas kaq vitesh 168. Investimi e përfshin ndërtimin e një depoje të re, vendosjen në funksion të dy pompave, si dhe ndërtimin e rrjetit të ri shpërndarës prej 12 kilometrash, duke i mundësuar çdo abonenti lidhje me rrjetin dhe shmangje të abuzimeve.